Abonent të dashur të ardhmushën, mirë mbrëma dhe mirë se po takohemi së bashku me pamje nga palestra sportive Shani Nuqi në Gjakovë. Do të jemi në komentimin e përballjes mes Vllaznimi dhe Go Plus Peja. Vllaznimi që me doemos ndoshta duhet fitoj sonte ndaj Pejës për të shmangur edhe vendin e fundit, që për momentin është në pozitën e 8 me 4 fitore në disfatë. Në anën tjetër Peja që janë në plan të parë, pesha startuese e Vllaznimit. Gordon, Wilson, Helms, Kushi dhe Dasylja e Pejës me Llapin, Fletten, Mala, Green dhe Jordan Johnson. Presim tashmë zbresin dyja peshet në parket. Pare dhe t'jenë mysafirët, Fletten për Jordan Johnson. Fletten, do më shkoj vetë Fletten, bllokohet nga Gordon. Tjetër mbrojtje mirë nga Andrew Gordon. Kanë qenë të pasakta, shohim Fletten, një gjuajtje e kontestuar, Fletten shënon. Barazohet në ty rezultati. Ja një pasim për Gordon i pamarkuar. Andrew Gordon. Vonohet Llapi. Johnson, pasimi shumë i mirë për Musa Mala, Mala për Llapi, Llapi në mesin e dy kundërshtarëve, lëviz perfekt. Shënon pikët e para. Pikë të lehta për Edwards në kosh. Lojtar pranë Rushitit, Rushiti për Mas Filmaj vetë, në leja për Rushiti shënon. Dhe 5 sekonda akcione 5 në fund, u mbet topin Shosha, ja kundërzbritje është të shpejtë e Vllaznimit, Derek Wilson shënon në depërtim. Më të mirë të vendasit, Rushiti, tjetër korridor i lirë për të sulmuar e për të shënuar. Pa u ngutur. Hajdari, pa markuar, provon treshën, vonohet Zekiqi, shënon Arti Hajdari, kjo i duhet Pejës. Te skuadrës së Pejës, Mala për Hajdarin e pa markuar për tre, Arti! Hajdari, treshja, tre, Johnson, një pasim shumë i mirë për Edwards, që përplas topin në kosh. Pika 5 këtë çerek për Edwards. Me njerë pasime për para për Johnson, Johnson për Taj Green! Një seri tejet pozitive Pejës, tashmë është epërsia atyre që nisi me treshen e Arti Hajdarit, më pas Edwards dhe tashmë Green. Që arrin përplas topin në kosh, 29 një kundërshtar, Johnson në të dytën, pasimi për Mala, Mala për Edwards, o çfarë akcioni i bukur i Pejës! Qarkullimi perfekt i topit, gjithçka e barabartë në 32. Johnson. Dhe topin për Fletten, Fletten për tre. Kushi. Dhe topin për Dasylën, i pamarkuar nga anash për tre, Ron Dasyla. Johnson. Hajdari, a do përgjigjet? Po, Arti Hajdari. 2-3. Wilson. Dalet vetë në gjysë distancë, Derek Wilson! Kushi në fund për ta devijuar e për të marrë topin Vllaznimi, ja një alley-oop për Wilson, nga Wilson për Helms, një kundërzbritje vrastare e Vllaznimit. Depërton mjaft mirë Wilson, nxjerr topin për Arti Kushin, që provon menjëherë për tre, nuk ka pikë. Gordon në rebound e saj për përplasur topin në kosh, i pandalshëm Andrew Gordon. Reboundi i tij i tretë në sulm nga Gordon. 15 pikë ai. Helms të lëviz mirë, Helms me forcë, Helms përdor tabelën për të shënuar. Të ndaloj me një time out, Glenn Gibson, kryetrajneri i Pejës. Wilson. Wilson me një prapa, treshja, shko brenda, sa e bukur nga Derek Wilson. Kundërzbritja është e shpejtë e skuadrës së Vllaznimit, Helms në lay-up. Pasimi për Green, apo jo është Edwards që provon me një treshën Edwards, kjo i duhet Pejës. Mbrojtje mirë e Shoshaj, Anej është i pamarkuar, provon treshën, Anej nuk shënon, me reboundin e saj, Anej! Për përplasur topin në kosh, 70-53. Mala në pasim perfekt për Edwards. Anier Wilson në 4 sekonda. Wilson sulmon vetë. Wilson një floater. Shënon Derek Wilson. Korridori krejt i lirë. Nxjerr topin te Rushiti. Rushiti nga ana provon treshen. Rushiti shënon. Mala. Lëviz mirë Mala, një floater, i sakt Mala, Rushiti, lëviz mirë, Rushiti, korridore, krejt i lirë, mbetet prapa Mala, po nuk shënon në layup, Rushiti, Jordan Johnson, tranzicioni shpejt, Flatten, arrin shënon, Allens, mbrojtja mirë, Flatten, arrin t'ja rrëmbej, topi Flatten, ku të zbritet dhe Flatten, Flatten shkon vetë, Flatten, plus një, provon kthen në rezultat Peja, një personale, Jericho Lellams, Pasime për Arti Ajdarin, Ajdari lëviz mirë, Ajdari përdor tabelë për të shënuar në një shifër vetëm e përcjell. Roman sulmoj shpejt, Johnson në layup, Johnson shënon. Për Edwards, Flatten, me një provon treshëm, Flatten! 90-85! 6 pati Zekici 4 në anën tjetër 13, Flatten 11 Mala nga 18. Edwards dhe Ajdarin e fitore tjetër rëndësishme e Vllaznimit.